Në ato kanë një të mirë, e para punës, sepse duke lëviz, kre lëviz e kre rrëma ari që e qarkullojnë arin. Dhe dyta ato lëshojnë oksigen. Edhe oksigeni është diçka dhe më dhe që e freskon tokën. Për shumë, unë shof një gjë pozitive në Tiranë. Po të zishtë Tiranë, Tiranë ka pëmë gjithane në përrrugë. Kurse unë kam shëtit shumë në Europë, për shumë rralë kam pa qytete me pëmë në përrrugë. Ka më të për asfaltë dhe beton, dhe më të në plaka, për qenë qytete të regullë të pasat. Cilat lagje për shumë? Si cilat lagje? Cilat lagje në Europë? Një vënd, në thonë një vënd. Bruxelles për shumë. Këta një Bruxelli ka natyrë në gjdo 10 hapa që do hecësh. Si ka natyrë gjdo 10 hapa që do hecësh? Në gjdo 10 hapa që do hecësh. Po të kesh njete këto lagje që ka në emrin rruga Bosnia, rruga Serbia, rruga gjithë emrat e Balkanit, atë s'ke pikën e pemës. Të këcilat lagje pas këni shkuar? Të ajo lagja ku ishin ato terroristët në vitin 2010 që funca bomba në metro dhe në aeroport në gjonë. Ndoshta e kam pas nga problemi i oksigenit me gjithë pas ka pas pemë, po lagjet e tjera kanë të gjitha pemë. Po varë se ku ke netin aty ku është kopshti botanik. Tani, unë kam vizituar disa herë për shumë Bruxellin dhe në Bruxell, vetëm në Bruxell nuk flet dosë. Unë e pas kam vizitu më shumë dhe më gjërësirë se sa ti Bruxellin. Kam shku në Dimër, kam shku në Verë, kam shku në Koqë, po të rjetë në njëri kratë rrugës të ngrinë të ftyra, kërse në anën tjetër, ishe pak më i gjallëruar se bite qik djelë. Dhe mendoj që Bruxelli nuk ka gjelbrim. Krasi me Tiranë, jo. Nuk ka gjelbrim. Tirana ka më shumë gjelbrim se Bruxelli, po se sa Vjena?